këtyre temave të rëndësishme, sepse Kosova edhe të pramden e ka, është një ditë rëndësishme, edhe pse po dihet pak a shumë që s'është në agjendën zyrtare. Por, si pas jush, kur mund të shkoj vendi zgjedhje, nëse ka pas dakordonca dhe a ka pas dakordonca, kur ti Krasniqi? Se a ka pas dakordonca, që e pat kryetari tha, kur ti jo thot mrapa, po ka dakordim për shkurën zgjedhje, se tha dhe vetë të kryeministri. Mirë po, për datën, kryetari për partijës e tha, e mirë as mirës do t'ishte fillimi qeshori, do më thonë data non. Por, kushtetuta i ka disa afate nga vendimi për të shkurën zgjedhjet, për ndarë kuvendit, që janë 20 ditë për shambull për mu shpalë zgjedhjet, për mu mbajt zgjedhjet, dhe jemi në shkeljet afate kushtetuse nëse vendosim për fillimin qeshorit. Kështu që çdo datë e ardhshme do t'ishte sa më mirë, sa më shpejt. Nuk do të duhet lejur as një haptutje, sepse ky është fut në obligime ndërkombëtare dhe ka futur edhe Kosovën, me të cilat pastaj do të përballet në proces. Dhe do t'i bëjt dëm Kosovës, nuk mund e ndalim. Ju e patë për dërgimin e një raporti të zonis Bakojanis në asamblejën atje e Këshillit Evropës. Hiqë nuk u lidhë kemë votime asamblejë, vetëm me përmbajtjen dhe dërgimin, fizikisht dërgimin, u dhanë 24.000 hektara. Ju kujtuat kur e ka i deklaratë kjo dikund me zathët, edhe dëshmorët po të ngrijen nga varri nuk guxojnë me falë tokat Kosovës. A shkeli edhe këtë thoni? Kaq epike? Pra, ky duhet ndalë me çdo kusht, edhe sa ma shpejt është më mirë. Ose të pakten të shpërndahet kuvendi dhe të mbetet qeveri në detyrë që të mos guxon me marrë vendime kardinale, siç janë vendimet e dialogut. Po ti kritikan nga LDK-ja, këja, pse LDK-ja pja bën alatin kurt? Qife, tash, unë e kam një mendim kështu. Kur bën marveshe tila për zgjedi, se kur është kjo që po pretendohet, se nuk ka në i marveshe. Ose, dhe pastaj, vendimi sotëm që promovoj kandidatë për kryeministër i Partisë Demokratike, se do t'i votoj marveshe ndërkombëtare, me një arsyetim që e dhaj edhe të qëndrushëm, sepse po pritet me shku në zgjedhje dhe Kosova shpëtohet pa këtë mekanizm që kemi përdorur një deri tash. Unë kisha preferuar që çdo kusht për shku në zgjedhje të bëhet me shkrim. Albin Kurti është njëri i pabesueshëm. Pse po thonë se Kurti nuk është stabil në qendrime? Dhe të mashtron proces. Çfarë marrveshje mund të jetë bërë, themi, pa shkrim ndërmjet PDK-s dhe vetëvendosjes? Kjo çfarë po thuhet, domethënë, se mund të ketë zgjedhje, se u përfalen datat e zgjedhjeve, domethënë, kryetari i Partisë Demokratike tha ka qenë mirë 9 qershori, koincidencat me zgjedhjet në Bej. Albin Kurti tha është mirë tani në pranverë apo në vjesht, apo me bë Milan kur është afati, atëherë veç jemi në dimër, është më vështirë. Pra, në farë forme... Po, PDK-ja mbajti fjallën sëtë pakten, me njëherë efekti, mi votu marveshje ndërkombëtare. E unë e qka presë? Po, të dhe që vendosha mund të mos sugjeroj unë, kisha sugjeruj, besoj që ata e kanë fut në i siguresë kësaj që farë u deklaru sëtë, se do t'i votuj marveshjet, në i siguresë që kjoj mos me i mashtru në proces, në rrugë. Sepse nuk e ka që i të përbënd të mashtrem si pas jush. Do të përbënd